Annemir era. Schöne Russe? Schöne Tee. Seni, Annemir. Hadi. Ne jemi mshati në tërën e të komunës o Suharekës. Muharrem Vranovci. Muharrem Vranovci. Sa në tërë Muharrem? 7 në tërë. 7? Po. Pra i ki 5 fmi? Po. Po, 5 fmi i mi. Okej. A për në kalëzosh që shpëjët e Muharrem? Shka përshosh, përshosh edhe vetë. Me një se të realë. Pun ka kun se në të ponu vetë kush thirë, ne kush për drunën, erë po ka, erës po ka. Ma shumë pa punë se me punë. A po mund një dalë? Pa ka shumë. Pa ka shumë qështu, minë zi. Erë me ndimet, komunës, erë me socialë, erë me juve. Ju në arki ju në. Sa e kënë shke pa kush i marë kërës, ta ti ju në ka vizitu. Që ke janë emrin? Arita Vranovci. Fëmita, i keni krejtë me juve këtu? Po. Po. Po më njëve janë. Kjo është fi? Kjo e joni, është përshosh. Qështë përshosh kështë fi? Keni bo kërkesën komunë për shpi? Në komunë e kemi bo kërkesën. E kanë pranua për shpi. Se kjo pikë edhe naltë edhe poshtë me vlakë shumë. Ne kanë rëtë djetë podinë. Pa dyrët e hymë nësat një dhe omës në kanë rëkumumja, dyke me qitë në motra bukërët në i ka qitë qërë për më të njësë. Sa është është tjeri jetë me jetu në qëtë kushtë? Këgja, po, shëmë po, jetë a vazhdo, qështë. Në kënë armë e unë një shpinë? Falim në ndjetë për juve, zoti shprebëv, juve, jesë. Kretar për shëndetin? Për shëndetin? Sa është numre kërkesave në komunë për banim kretarë? Me të ndrejtë në kërkesat, vesh ka njësë më afru në komunë në Sarajevës, nuk jemi edhe shumë. Ka mundësi me dalë edhe rastet të reja, po me përfundimin e së në 15 që kemë tash në ndërtim e sipër, bëse që zbutit shumë, po bëse që zdarë kamar pas rastet të reja, po pëse që shumitën në loko që kemë përfundu, të falendru shëqatën, diasporen, donatorët, në bashkë me ta, bashkë me juve. Kjo është gëzimi kësaj dite, edhe kjo familje për bëhatë me shtë të shumë. Ju zotë i shpërbeftë. Amen. E me kretarin në kemë punë shumë, po vazhdim të familjet e radhës është në bashkëpunim me komunën e Suharekës edhe kjo shtëpi. Zotë i kur mësë jumë, përhaj. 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 Përhaj.